për atë ngjarje të rënd, pra që raportuan të parën, por që pastaj patjetër vëmendja u përqendrua tek atentati. Raportohet për dy të plagosur, na thot kolegja Bezat, pra përveç shtetasit italian, si ne kemi parë edhe nëpërmjet pamjeve, i cili mbeti i plagosur si një kalimtar i rastit, ka edhe një person tjetër i cili edhe ai ka marrë plag të lehta, patjetër jashtë rrezikut për jetën, ndërkohë që shënjestra e atentatit, pra prend gjini, mbetet në sallën e operatorëve. Janë të plagosur lehtë, duhet saktësuar kjo, nuk bëhet fjalë për plagosje të rënd, por janë të plagosur lehtë dy kalimtarët, njëri prej të cilëve është tetas italian dhe është ai personi që pam pak më parë në atë video që transmetoi regjia. Pra, këto janë informacionet që në fakt konfirmojnë ato informacionet para që flisnim për më shumë se një person të plagosur, por tash më fal, më fal. Një nga personat e plagosur më njoftoi është i mitur. Pra ka qenë një fëmijë. Jo, nuk thuhet një fëmijë, një person i mitur. Nuk e di saktësisht sa është mosha, por bëhet fjalë për dy persona të plagosur, njëri i mitur dhe tjetri i rritur. Qartë, mirë, të paktën këto janë informacionet që në një farë mënyrë kristalizojnë ato që thamë, pra në mënyrë paraprake më herët, ku ka patur disa personat plagosur, me gjitha të i plagosur në gjithë të rëndë është edhe shënjestra atentatit dhe ai po lufton, pra ndodhet në operacion aktualisht, pra në kujdesin e mjekve në gjendje kritike, dhe dy personat e tjerë të plagosur jashtë rrezikut për jetën janë në spital, kanë mbërritur në spital, gjendja e tyre është stabil. Pra një italian dhe një fëmijë janë dy personat e plagosur, të cilët sapo kanë mbërritur në spitalin e traumës ku po marrin asistencën mjekësore. Kemi qenë me këtë ngjarje, Ola, për afro 1 orë 40 minuta tashmë për të raportuar të gjitha zhvillimet e ngjarjes tronditëse. Kjo duhet thënë që ka ndodhur në një zonë të populluar dhe të frekuentuar në orar rreth orës 19. Policia patjetër që do të japë më shumë informacion me kalimin e minutave edhe orëve. Ne do të kemi sërish komunikime dhe transmetime të tjera për ju edhe në edicionet e lajmeve. Linja tani e shkon programacionit. Ne ju falenderojmë që na ndoqët që të nderuar shikues, do të ketë publicitet në orën 21, do të jeni në shoqërinë e kolegut Sokol Balla, vjen për ju Real Story. Shikim të këndshëm.